Sezoni veror dhe virozat e ndryshme, deri dhe komplikacionet që vinë nga faktorë të tjerë, janë arritur të përballohen me sukses nga ana e pavionit të pediatrisë pranë Spitalit Civil të Pogradecit. Sipas shefit të pavionit Bexhet Liçkollari, muaji korrik ishte në përgjithësi i qetë, ndërsa gushti ka pasur një fluks të shtuar për shkak të rritjes së temperaturave. Gjatë muajit korrik ka qenë situatë më e qetë, me kohën që ishte e freskët dhe me fluks më të pakët të pushuesve. Ka qenë një fluks mesatarisht paraqitur 150 fëmijë në ditë, me çrregullime gastrointestinale, me bark të vjella dhe me barku. Ndërsa në muajin gusht, rezultati që filloi vapa, pati një shtim të fluksit të fëmijëve që paraqitet në urgjencën pediatrike, rezultati temperaturë të larta i shtimit të popullsisë nga emigrantët nga pushuesit. Dhe kanë qenë ditë ngarkuara, sidomos paraditja dhe darka, pra që shumë fëmijë me diarre, me gastroenterite, me dhime barku, fëmijë të rrëzuar, të pickuar nga insektet, arrinte deri në 70-80 fëmijë në ditë. Liçkollari shton se edhe personeli ka punuar me kohë të plotë, ndërsa personeli i mesëm nuk ka kryer as pushimet verore. Edhe në drejtim të medikamenteve, masat kanë qenë në lartësinë e duhur. Por para fillimit të sezonit të verës, ne është bërë një mbledhje me drejtorin dhe është vendosur që personelit të mesëm nuk do të jepeshin leja të zakonshme, përjashtoj për probleme kështu të jashtëzakonshme familjare, kurse ne si mjek kemi bërë vetëm nga një pushim në mënyrë ciklike. U pa furnizimi me sisteme, shiringa, medikamente, perfuzione që janë më urgjent. Ka patur shumë ritmike dhe janë përballuar në mënyrë shumë të mirë. Në vazhdimësi pritet një qetësim i situatës për shkak se do të ulen temperaturat dhe bashkë me to largohen edhe virozat, ndërsa mjekët janë në gatishmëri edhe për frutin, por deri më tani nuk është shënuar asnjë rast në rrethin e Pogradecit.